Programet e fundjavës vijojnë të mbajnë të mbërthyer publikun, jo vetëm për shkak të temave të trajtuara, por edhe për dinamikat mes moderatorëve që e drejtojnë. Egli Tako dhe Xheneta Fetahu janë dy prej emrave kryesorë të ekranit këtë sezon, por secila ka rolin e saj në rubrika të ndryshme. Së fundmi, Egli është pyetur nëse do të pranonte të ishte pjesë e rubrikës, të njëjtë me Xhenetën, gjë që do të sillte një ballafaqim të drejtpërdrejtë me të. Një skenë e tillë do të ngjallte sigurisht interes maksimal tek publiku, duke qenë se të dyja vajzat janë shpesh të përfolura për marrëdhëniet e tyre me Gjestin, njëra për eksperiencën e saj në shtëpinë më të famshme në Kosovë dhe tjetra për atë në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. E pyetur për këtë mundësi, Egli Tako u tregua e rezervuar duke pranuar se një vendim i tillë nuk është i lehtë për t'u marrë. Këtë duhet ta rimendoj, tha moderatorja duke lënë të kuptohet se nuk është e gatshme të japë një përgjigje të menjëhershme. Edhe pse asnjëra prej tyre nuk ka folur hapur për marrëdhënien me njëra-tjetrën, publiku i sheh Egli Takon dhe Xheneta Fetahun si rivale për shkak të historive të ndërlidhura me Gjestin dhe deklaratave indirekte që kanë pasur kundrejt njëra-tjetrës. Nga ana tjetër na duhet t'ju themi se të dyja, si Xheneta ashtu dhe Egli, kanë qenë të pranishme në ceremoninë mortore të vëllait të Gjestit, për t'i qëndruar pranë në ditët e tij më të vështira. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.